Një sasi medikamentesh të ndryshme u sekuestruan mëngjesin e kësaj të dielën në pikën e kalimit kufitar Morin. Një autobus i linjës Prishtinë-Tiranë u ndalua për kontroll më të imtësishëm, ku autoritetet doganore konstatuan disa kutime ilaç dhe se drejtuesi i autobusit po tentonte të fuste kontraband në vendin tonë. Bëhet fjalë për 15 kutime medikamente, të cilat sipas autoriteteve doganore kapnin vlerën 15.000 euro. Shoferi i autobusit, 54-vjeçari Muhamet Hajdari, banues në Kosovë, vendos në pranga, ndërsa do merret në pyetje për rastin në fjalë. Ndaj tij është ngritur akuza për kryer në veres penale kontrabanda me mallra për të cilat paguhet akcizë ose me pezullim të plotë apo të pjesëshëm nga detyrimet doganore ose të akcizës. Materiali procedural i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë që jurisdiksionin e përgjithshëm Kukës për veprime të mëtejshme hetimore, ndërkohë që vijon puna për goditjen e rasteve të ngjashme.